Kosova mbetet ndër vendet me stabilitet makrofiskal më të mirë në rajon dhe vendet të cilat edhe nga aspekti rritjes ekonomike po shënojnë progrese të konsiderueshme. Ky buxhet konsiderojmë edhe me tutje që është buxhet i rritjes ekonomike, buxhet i cili siguron implementimin e reformave të cilat janë të parapara në kuadrin të punës së qeverisë, njëkohësisht mbulon koston për ishtbukosit politik dhe kategoritë luftës, por ajo që ka shumë rëndësishme dhe shumë e përfolur gjatë tyre ditëve është që është paraqarë dhe parashë edhe rritjen e pagave. Po e them, për të satën herë do të ketë rritje të pagave meritore për vendimin se kur dhe sa do të njoftohani me ku. Faleminderit. Që nuk është thënë, sepse unë nuk e kam kuptuar deri tash që dikush ka thënë që në vitin 2014 do të ketë rritje në 100% pagave. Mbas është keq kuptuar apo kanë një herë edhe po tentohet për të kriju opinion të tillë. Rritja pagave për 100% është premtuar në mandatin tjetër qeverisës, ndërsa investimet kapitale për cilat ju po fletni janë premtuar dhe janë pjesë e programeve të kryetarëve të komunave të cilat do të fitojnë zgjedhjet në kuadër të procesit zgjedhor të cilën. So when we started the staff monitored program in 2011, the planned fiscal deficit of the government was 5% of GDP and the government was rapidly losing cash. Today, the budget that's in front of the Assembly targets a deficit of 2% of GDP. It is a sustainable budget, and in fact, future budgets have been locked in by the rules-based fiscal framework, the fiscal rule.